Burri që u zgjua pas një koma 19 vjeçare bën një rrëfim befasues. Historia që do të ju tregojmë në këtë video është aq sa interesante por dhe befasuese. Shikojeni deri në fund, si dhe abonohuni për videot e reja. Koma është një gjendje e pavetëdijes ku një person nuk reagon dhe nuk mund të zgjohet. Sa herë që dikush bie në koma është tepër e frikshme për miqtë dhe familjen e tij. Edhe pse familja mund të ngushëllohet me faktin se i dashuri i tyre nuk është zhdukur plotësisht, personi nuk reagon dhe ka një shans të mirë që truri dhe trupi i tyre të mos zgjohen më asnjëherë. Por ndonjëherë mrekullit ndodhin dhe njerëzit zgjohen nga koma për çfarëdo arsye që truri i tyre është në gjendje të rimarë kontrollin dhe të operojë përsëri në trupat e tyre. Duhet pak kohë për t'u përshtatur në jetën e tyre të vjetër. Shumë njerëz që janë zgjuar nga koma kanë dhënë dëshmi nga më të ndryshme. Disa thonë se kanë parë veten e tyre në një fushë me lule, disa të tjerë kanë parë të afërmit e tyre që nuk jetojnë më. Por një artikull lajmesh i vitit 2007 i botuar në një gazetë polake tregon historinë e tmeshme të Jani, një punëtor hekurudhe i cili ra në koma në vitin 1988 pas një dëmtimi të rënd në kokë. Si pas artikullit, Jani kaloi 19 vjet i shtrirë në koma pa reaguar fare. A i qëndroj në shtratin e spitalit para se të zgjoj në një botë shumë të ndryshme nga ajo që a i mbante mend. Por historia e vërtet e asaj që i ndodhi Janit do të ishte sa e tmeshme po aq interesante kur a i do të zgjoj. Dëmtimi i marë do të bënte që një pjesë e madhe e trurit t'i dilte jashtë funksionit, gjë që do të shkaktonte gjendjen e komas për shumë vite, por dhe tronditi një familje të tërë në Poloni. Gjendja e tij e rënd vuri në dyshim mjekët se ai do të zgjohej ndonjëherë, madje ata mendonin se ai nuk do të shërohej asnjëherë, pas kësaj goditi të rënd që ai kishte pësuar. Megjithatë, në të njëjtin artikull të vitit 2007, gazeta raportoi se Jani më në fund u zgjua nga ajo që doli të ishte një koma 19 vjeçare, dhe bota ishte një vend shumë ndryshe nga ajo që ai e kishte lënë. Kjo histori u përhap me shpejtësi të madhe, pasi ishte një rast shumë i rrallë. Mediat e shumë vendeve, jo vetëm lokale, por edhe botërore, do të flisnin për këtë ngjarje shumë të rrallë. Raportet televizive vunë në duke një ngjashmëri midis historisë së supozuar të jetës reale dhe komplotit të një filmi të vitit 2003 të quajtur Lamtumir Londër. Në film bëhet fjalë për një familje në Berlinin lindor që përpiqet të fshehë rënjen e murit të Berlinit dhe komunizmit gjermano-lindor nga prokomunistët e tyre të moshuar. Një tjetër aspekt mahnitës që u raportua ishte fakti se kur Jani ra në koma, ai kishte 4 fëmijë, në kohën kur u zgjua, ai kishte 11 nipër e mbesa. Jani supozoi se kishte shumë antar të rinj të familjes për të njohur. Sa do e çuditshme të tingëllonte e gjithë kjo, lajmet vazhduan të raportonin për të. Që në kohën kur ai kishte rënë në koma, teknologjia kishte avancuar shumë. Shon njerëz në rrugë me telefona celular, thoshte ai. Dyqanet janë plot me mallëra dhe jo bosh sikur ishin dikur, si e mbante mend ai. Ai citohet të këtë thënë se kur e mbaja mend unë në dyqane kishte vetëm vaj dhe uthull, si dhe mishi ishte me racion dhe rradh të mëdha në benzinata. Por ai u zgjua në një botë me një bollëk mallrash që ishte pothuajse e tepërt për të, që ta kuptonte gjatë komës së raportuar 19 vjeçare të Janit. Gruaja e tij u kujdes për të, ajo qëndroi pranë tij gjatë gjithë kohës, edhe pse mjekët i thanë se Jani ndoshta nuk do të jetonte më shumë se disa vjet me mbështetje spitalore. Në një intervistë për televizionin polak, gruaja kishte folur për agonin që i shkaktoi koma e Janit. Ajo tha se qava shumë dhe u luta shumë. Ata që vinin të na shihnin vazhduan të pyesnin se kur do të vdiste, por ai nuk vdiq. Gruaja nuk e kishte idenë nëse burri i saj i dashur do të rifitonte ndonjëherë vetdijen. Njerëzve në të gjithë botën u pëlqeu historia emocionuese, atyre po u tregohet për Janin dhe udhëtimin e tij dramatik. Megjithatë, gazeta britanike The Guardian vendosi të gërmonte pak më thellë për më shumë detaje dhe papritmas pati disa fakte që nuk ishin ashtu si kishin thënë të afërmit dhe mjekët. Lajmi do të vinte si një rrufe në qiell të hapur pasi gazetaret e intervistuan ku ai do të pranonte se të gjitha këto ishin trillime.
Jani teksa foli me reporterin tha se nuk thash kur asnjë nga ato gjëra që përfliteshin dhe se nuk isha në koma për 19 vjet. Fola vetëm me një gazetar dhe ato që shkruanin nuk ishin të vërteta u shpreh ai. Jani I tha gazetarit se ai në fakt kishte pësuar një dëmtim në kokë në vitin 1988 që e futi në koma, por kjo kishte zgjatur vetëm 4 vjet, jo 19, siç e kishin thënë mediat vendase. Ai tha se kam qenë në karrige me rrota që nga koha kur u zgjua nga sprova e tij 4 vjeçare. Jani I hodhi poshtë të gjitha ato që përfliteshin. I pash të gjitha gjërat që ata pretenduan se nuk I kisha parë edhe pse nuk mund të shprehesha gjithmonë, I pash lajmet në televizor, kështu që u informova dhe takova gjithashtu nipërit e mi janë, I tha dhe Guardian. Këto zhvillime dhe zbulimi I gënjeshtrës nga gjigandja britanike do të bënin buje të madhe në të gjithë botën, por dhe do të dëmtonin shumë imazhin dhe besueshmërinë e mediave lokale dhe shtetërore polake. Gazeta që fillimisht publikoi historinë e tij po përpiqej të zbuste këtë skandal të madh, duke u munduar ta bënte si diçka që nuk ishte aq e çmendur sa dukej. Ata intervistuan dhe doktorin e Janit I cili konfirmoi detajet e reja dhe pranoi se megjithse Jani ishte me aftësi të kufizuara për 19 vjet, ai me siguri nuk ishte në koma gjatë gjithë kohës. Gruaja gjithashtu mbështeti versionin e të shoqit për ngjarjet, ashtu siç ajo I tha dhe Guardian se Jani nuk ishte në koma, ai kuptonte gjithçka që I thoshja. Në fillim ai më fliste me mimik fytyre për të më njoftuar nëse donte ndonjë gjë për të ngrënë apo pirë, më vonë ai foli. Jani me sa duket kishte folur vetëm me një gazetar në Poloni, I cili mori historinë e tij dhe e zbukuroi dhe e bëri fantashkencë. Duke e bërë që të dukej sa më e vërtet dhe t'i jepte ati një famë dhe një vend të mirë në fushën e gazetarisë. Kjo ngjarje do të bënte që gazetari do të pushoj nga puna dhe më vonë të arrestoj nga institucionet për përhapjen e lajmeve të rreme. Jani dhe gruaja e ti Gertruda janë ende shumë të dashuruar dhe me gjithë se e vërteta për historinë e ti ishte shumë ndryshme nga ajo që ishte botuar. Një gjë ishte e sigurt që gruaja e ti shpenzoi pothuajse 2 dekada duke u kujdesur për burrin e saj me aftësi të kufizuara. Pasi historia e vërtet doli në dritë, fama e Janit u zvogëlua në mënyrë dramatike. Por ati nuk I interesonte as pak sepse ai kishte ende shëndetin e ti dhe gruan e ti të dashur pran ti. Historia e Janit mund të mos ketë qenë aq e jashtëzakonshme siç mendoi bota, por historia pas historisë sigurisht që nuk është diçka që publikohet çdo ditë. Ajo mund të jetë fabrikuar, por sigurisht që ishte magjepsëse. Faleminderit që na ndoqët dhe mos harroni të bëni subscribe.